Specialistët për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve të paligjshme në bashkëpunim me shërbimet e qarkullimit rrugor në Durrës kanë organizuar dhe finalizuar operacionin e koduar pasoja, si rezultati të cilit u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet BP, 35 vjeç, banues të Mamuras, në aksin rrugor Plepa-Durrës. Këti shtetasi është bërë shenjë ndalimi me automjet, por 35-vjeçari nuk i është bindur urdhrit të punojësit të policisë. Menjëherë shërbimet kanë organizuar punën dhe kanë bërë ndalimin e shtetasit MB në automjetin e të cilit u gjenden 8 emigrant nga vendet e lindjes, të cilët po transportoheshin kundrejt parave me qëllim kalimin ilegal drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Gjatë përpjekjes për të shmangur shërbimeve të policisë, automjeti që drejtonte shtetasi MB u përplas me 4 automjete të tjera, me pasoja vetëm dëme materiale. Materialet mësohet se i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për hetimet të mëtejshme.